Inspektorati në Prizren të nën ka nisur një aksion për lirimin e pronës së hekurudhës. Në vendngjarje përveç zyrtarëve të këtij dikasteri, ishin edhe përfaqësues të infrakosit, zyrtarë të drejtorisë së kadastrit dhe gjeodezisë, si dhe në shoqërim të forcave të njësisë speciale të policisë. Drejtori i inspektorateve Islam Thaçi tha se pas matjeve gjeodezike në terren, drejtoria e inspektorateve ka filluar aksionin e lirimit dhe pastrimit të këtyra hapësirave. Aksioni i filluar sot do të vazhdojë deri në lirimin e të gjithë trasesë hekurudhore brenda zonës kadastrale të komunës së Prizrenit, njoftoi ai. Së pari, ashtu siç kanë qenë qytetarët të njoftuar që nga java kaluar, por realisht edhe më herët, na kena arritë marrëveshjen me infrakosin, do të si kuvent komunal, në bazë të cilës drejtoria e inspektorateve në pikën 11 të marrëveshjes obligohet për ta liruar pronësinë apo hapësirën e infrakosit në trajtën nga stacioni hekurudhor për çdo gjithë komunës. Kështu, do të siç e shihni në këtë pjesë, kryesisht keni të bëjë me usurpime me rrethoja të ndryshme nga qytetarë të ndryshëm, qofshin afarista apo edhe prona private. Çfarë do të largoni nga? Po ajo që është e keni identifikuar gjithë ka qenë një shqetësim jashtëzakonisht i madh nga një pjesë e qytetarëve për objektet e banimit përbashkët. Por realisht ajo si e shpjeguam edhe atë ditë është që të gjitha objektet e ndërtimit janë në pronën e tyre. Ktu kena të bëjnë me mos respektimin e ligjit për hekurudha. Këtu bëhet fjalë për mos mbajtjen e distancës 25 metra nga hekurudha. Po kryesisht kena të bëjnë me uzurpime rrethoja, kubza, edhe në bas të matjes do të përcaktohen kufit ku janë dhe cila hapësirë është e uzurpuar. Drejtori Thaçi tha se komuna është e vendosur që të zbatojë në tërësi marrëveshjen me infrakosin për lirimin e hapësirave të uzurpuara dhe shtoi se të gjithë ata të cilët kanë bërë uzurpime në këtë pronë, përkundër se janë njoftuar për këtë aksion nga ana jon, nuk i kanë larguar objekte dhe gjësende tjera nga pronat, të cilat sipas matjeve janë në kundërshtim me ligjin për hekurudhat. Publikisht është se Kuvendi Komunal i Prizrenit është i vendosur. Do të që përfundimisht ta përmbyll këtë ngjarje apo këtë dram që të njëra për gjithmonë të pastrohet hekurudha dhe të lipet në menaxhim infrakosit, pastaj është drejtë atyre se çfarë do të bëjnë me pronën e tyre. Ju merret keni njoftuar se i keni informuar pronarët e këtyre këtoja pronave cilat edhe kanë vendosur të lajë gjësënë dhe tjera për të larguar ata veta, ka larguar diku, shojmë se nuk ka... Si që përshini, unë publikisht edhe të hanën e kaluar thash që kanë fillu njoftimet. Mirë po kena pasur probleme të parcelat ku figurojnë pronë të ndërmarë, ishtë ndërmarët të ndryshme. Kështu që ju ka shku me vënes njoftimi me shkrim, po mbi gjitha do të afati 5 ditorë, do të pesho që s'ka pas vetë iniciativë nga qytetarët që të largohet, s'ka pas iniciativë nga asnjë qytetarë që të filloj largimin e pengesave ndryshme që i kanë vënë hapësirë të infrakosit. Zyrtari i infrakosit Rushdi Morina tha se aksioni i SN-s në zbatim të marrëveshjes për lirimin e pronave të uzurpuara është hapi i parë për rehabilitimin e infrastrukturës së pronës së hekurudhës. Për lirimin e pronës së uzurpuar apo shfrytzuar pa të drejtë nga qytetarë dhe kompani të ndryshme në Prizren, ne me komunën kemi një marrëveshje gjyqësore, me themi kur ndër të tjera jemi pajtuar që të bëhet lirimi i pronës së uzurpuar, për çka falenderojmë edhe komunën për nga dëshmërim dhe mbështetjen, po gjithashtu falenderojmë shërbimin policor dhe juve si gazetar për interesimin, për sensibilizimin e kësaj qeshtë dhe gjithë të tjeret. Ne shpresojmë që do të vazhdoj edhe në ditët në vijim lirimi i pronës së uzurpuar, një që këtë jetë hapi par për rehabilitimin dhe rifunksionalizimin e pronës dhe infrastrukturës hekurudhore. Zyrtari Morina tha se është koha e fundit që veprimeve të paligjshme për uzurpim të pronave të hekurudhës t'ju thuhet stop dhe institucionet kompetente të veprojnë konform dispozitave ligjore, që një gjë e tillë të rregullohet sa më shpejt, sepse institucionet janë fajtor kryesor për këtë degradim me pronën e hekurudhës, tha ai. Po, unë po besoj që është koha e fundit, ma gjejmë shumë vonë, po më mirë vonë se kur dhe po besoj në këtë rast do tjetë hera fundit, mendoj që do të detyrohemi të ndërmojmë si veprime jo të kanëshme për gjithë, për shkak se në mbi gjitha mendoj që jemi një shtetë, jemi njerës të civilizuar dhe du të kemi një parim ditur. Pronan e të tërkujt në asë një mënyrë nuk du të tentojmë, të shfrytëzojmë në mënyrë të paligjshme.
Besoj as ne nuk ndihemi mirë, as komuna nuk ndihet mirë, as policia nuk ndihet mirë, as kush për ishte që duhet ndërhyet me pronë, me forcë, me largu uzurpimin e pronës. Po kjo është një gjendje që është kriju dhe le themi është kriju me vite dhe disa njerëz e kanë përdorë që shumë kohë e shfrytëzuan mirë pa drejtë këtë pronë, po besoj që tani me do të fillojë, ka filluar dhe do të vendoset rregullën këtë pronë. Besoj se është në interes të qytetarëve për shkak se mos respektimi këtyre standardeve shikon në pjesët e tjera ku sigurisht edhe siguria vetë qytetarëve është në rrezik, se na selshohet treni me këto ndërtime në këtë mënyrë që janë bën, edhe qytetarët do të rrezikojnë siguria e tyre. Ndërsa edhe institucionet e ndryshme janë fajtore për këtë gjë. Patjetër, në zonë e para numër i madh këtyre ndërtimeve që janë bërë përgjatë infrastrukturës së korridorit dhe shumë afër, sigurisht se ka adresë dhe ka përgjegjës. Për shkak se legjislacioni është i qartë, janë perimetrat e caktuar ku nuk guxon të ndërtohet në afërsitë e Korudhës. Sigurisht ata edhe institucionet e caktuara janë duke marrë me këto duke adresuar këto përgjegjësi. Sigurisht kjo gjendje është krijuar me pa përgjegjësinë shumë institucione mekanizmave. Veçanërisht ne mendojmë që në aspektin lokal komuna më herët nuk ka treguar efektivitetin e duhur. Përkundër shumë angazhimeve tona po që gjithmonë kanë mbetur në letër dhe shumë pak veprime konkrete. Aksioni filluar të hënën është paraprakt përfundoi ditën e premte, ndërsa më pas do të intervenohet edhe në pjesë tjera të pronave të Hekurudhës në zonën kadastrale të komunës së Prizrenit.